Në Shqipëri është miratuar për herë të parë një udhëzim që mundëson trajtimin me terapi hormonale për personat transgjinor në sistemin publik shëndetësor. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, shërbimi do të ofrohet në qendrën spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë dhe do të mbulojë nga fondet publike, duke u bërë pjesë e sistemit zyrtar të kujdesit shëndetësor. Udhëzimi paraqakton se çdo rast do trajtohet mbi bazën e vlerësimit të specializimit të protokolleve mjekësore të standardizuara me qëllim shmangjen e praktikave jo formale që kanë ekzistuar dhe më herët. Dokumenti parashikon që trajtimi të aplikohet për të rriturit dhe për adoleshentët nga mosha 16 vjeç, vetëm me pëlqimin e familjes dhe më pas vlerësimi i plot mjekësor e psikologjik. Në raste të veçanta, terapia mund të shqyrtohet edhe për persona mbi 14 vjeç, por vetëm pas analizave më të thedhuara. Autoritetet theksojnë se vendimi për fillimin e terapisë do të merret me një vlerësim të kujdesshëm të gjendjes emocionale dhe psikologjike të pacientit, si dhe aftësitë e tij për të kuptuar efektet afatgjata të trajtimit. Sipas udhëzimit, terapia hormonale do të përfshijë administrimin e testosteronit për personat transgjinor nga femër në mashkull, ndërsa për ato nga mashkull në femër do të përdoren estrogjenët dhe antiandrogjenët në mbikëqyrjet vazhdueshme mjekësore.